emocionuese. Këto janë fjalët e Don Arbas pas vdekjes së babait të tij. Ditë më parë ka ndruar jetë rapsodi njohur Zeinullah Bajrami. Lajmin e kishte bërë të ditur djali i tij, artisti i njohur Don Arbas. Fillimisht ai kishte treguar se babai i tij ishte në gjendje tepër të rëndë shëndetësore dhe ishte dërguar në spital. Por fatkeqësisht, vetëm pak orë më pas Arbas kishte dhënë lajmin e hidhur për vdekjen e babait të tij. Pak ditë pas vdekjes së rapsodit i njohur, Arbas ka shkruar disa fjalë emocionuese për tiatin. Baba jem do të kujtoj deri në frymën e fundit, kishte shkruar Arbas. Arbas ka marrë ngushëllime të shumta nga ndjekësit e tij në Instagram. Kujtojmë se Zeinullah Bajrami ishte edhe babai i këngëtares Arta Bajrami.